Mirdita Valbona, si paraqitet situata në pyllin e Darezezës? Po, është një situatë e vështirë për ekipet zjarrfikës, të cilët kanë rinisur operacionin e shuarjes së zjarrit mëngjesin e ditës së sotme, duke qenë se mbrëmjen e djeshme operacioni u ndërpre për shkak të errësirës, duke qenë se nuk mund të vazhdohej dhe nuk ishte mjete që të vazhdohej në kushtet e errësirës. Kështu që ka rinisur sot, është situatë e vështirë sepse sikurse e kemi thënë, kemi të bëjmë me pyll masiv me pisha dhe shkure. Është janë pikërisht këto të fundit, shkurët, të cilat e përkeqësojnë situatën sepse nga njëra anë ndihmojnë zjarrin që të përparojë dhe nga ana tjetër bëjnë të vështirë ndërhyrjen me mjete në këto pyje që është pikërisht masivi pyjor me pisha për gjatë gjithë bregdetit zonës së Adriatikut ku që përfundon pikërisht këtu në Darezeze dhe Pishporo dhe duhet thënë se në Pishporo zjarri vazhdon ende, por atje situata është më e përmirësuar. Tashmë e gjithë vëmendja dhe angazhimi i zjarrfikësve është përqendruar këtu në Darezeze sepse sikurse shohim është një situatë e vështirë. Pothuajse në një gjatësi prej 500 metrash duket qartë që vatra e zjarrit ka nisur këtu në këtë pjesë dhe përfundon në një distancë prej 500 metrash në vilin e are. Sa hektar janë shkumbuar? Edhe njerë nuk kuptova pyetjen. Nuk flitet për hektar në këtë moment që flasim, sepse situata është e tillë që po ndërhyhet për të shuar dhe për të lokalizuar apo vënë në kontroll. Pa gjithë vëmendja është aty pikërisht për shuarjen, po. Ajo që po thoja është se vetëm nga kjo që mund të shohim ne, është një distancë linare, pra një vijë linare drejt prej 500 metrash. Në thellësi ne nuk e dim se sa ka përparuar zjarri, madje këtë se dinas zjarrfiksit. E kuptoj. E kuptoj. Në fakt duket vërtet intensive edhe e rrezikshme është situata. Ndërkohë, nëse flasim në fakt për të gjithë situatën e cila vijon prej ditës së djeshme, për mbrëmje së djeshme, nëse ka informacione, ndoshta cilat janë arsyet e zjarrvënjes apo fakti që po digjen këto pyje, Valbona? Po dyshohet se janë zjarrvënje të qëllimshme apo nga pakujdesia, kjo do të zbardhet nga organet përkatëse, nga policia dhe prokuroria. Ajo që po mundohen dhe po përpiqen të bëjnë tash organet është pikërisht që të neutralizojnë flakët dhe vatrat e zjarrit. Nuk ka rrezik për banesa për momentin, por ajo që po ndodh këtu në Darezeze dhe në Pishporo prej disa ditësh është fakti se po digjen zonat e mbrojtura, po digjet pylli masivi pyjor me pisha dhe është pikërisht ajo zonë e mbrojtur që quhet pylli me pish të butë për që ka veçantitë e saj si pemë dhe që po dëmtohet nga pikpamja mjedisore, po ka një dëm të pallogaritshëm. Po, dhe është tepër e dhimbshme. Ndërkohë vetëm pak më parë më thej që për shkak të errësirës edhe pikërisht të erës zjarrfikësit nuk vijuan punën e operacionit të shuarjes. Pra, ndoshta kemi të bëjmë edhe me zjarrfikëse të cilat nuk janë të pajisura dhe të kualifikuara mjaftueshëm për ta neutralizuar të gjithë zonën. Gjendja e ekipeve të zjarrfikësve në Fier, por me ashtu sikurse edhe në qarqe të tjera dihet, është pikërisht mungesa e pajisjeve të specializuara, por edhe ka lidhje edhe me trajnimin e stafit për situata të tilla, sepse nëse do t'i referohemi komunikimit që unë pata mbrëm me ekipin zjarrfikës, po edhe me shefin e zjarrfikësve të Fierit, i cili më tha se do të ndërpritej operacionin për shkak të errësirës. Kjo ndodh për faktin se nuk ka mjetet e duhura për të ndërhyrë në errësirë, pra që zjarrfikësit të punojnë edhe natën, që do të thotë do të duhet të kishte pajisje ndriçuese, pajisje të cilat bëjnë të mundur nga njëra anë mbrojtjen e ekipeve të zjarrfikës, pra që të kenë masat përkatëse, maskat dhe veshjet antizjarr dhe në këtë mënyrë të ndërhyjnë edhe të vazhdojnë operacionin edhe gjatë natës. Nuk është në një situatë të tillë do duhej që operacioni të vazhdonte edhe gjatë natës dhe ndoshta së ditën e sotme nuk do të kishim këtë rezultat. Po, e vërtetë në fakt raste të tilla fatkeqe deri në pa ndoshta edhe këto problematika të institucioneve të cilat si duket nuk kanë kushtet apo nuk kanë standardet për të përballuar një situatë të tillë. Të falenderoj për raportimin Valbona, do të jemi në komunikim nëse do të ketë informacione të reja në lidhje me këtë çështje.